Ta e këshia dhe i ka Musafia i regalan në dark. Ja, po. Pas të zgati puna 5 net. Gjure 5 net. Të doje me silën e hajshna, dorë në këtë për këshi. U qohet 6 ditë, ku vizë zë, shohë fëkur është, ha, ha. Edhe, u qohet parë sa pojtë e paljova i argonit, dojë e për zënë këtë ujtët, hajshna. I dharë, po shkojnë, a dharë dhe me sen izë, dojtë në unë dhe këmë posë. Po. Dharë si izë dhe me sen, dharë se, dhe me jetë një shpira. Rrje ty! Po jutë kje. Shkojnë të po shkojnë të? Jutë kje. Shko po një vëtje ty. E kërë në popën atërë, se dharë në madhë, a me të po shpirë të jetë. Rrje që aty, Ramadani aty, një shko po një vëtje. Ho, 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 O për për vullë në lini me zekë. A te përse t'ja ka se për të mështë mua erë. Në po që ka që atë hunë, shënë ku për të bërë. Në po që ka që atë hunë, shënë ku për të bërë. A se në shmërtën? Da. O dojë tërë. Ta 20 ma që i me konë punë të mija së në krytër, për një atë punë. O që u thavë Allah, ta s'ki me shku sante, ta se unë këtë Musafir të e kam sante këtu dhe t'i bëte unë shku. Rjetu! A, e thash, hajtë edhe sonë të lishë për lartë. Lort. Edhe që udoj e dur pa kjarë, sa të këmi shetane. Da, tërshë. Edhe ja, unë më mëgja. O, është gjithë të bërë, unë. O, është këtë dhe dojë. Shqyë shqyë për vjetë, është kitë të shpija të. Rishë, në me. Të me kishë kuvarishë. Ma që di cigare për dhe. Da. A po rrina? Po dojë a po rrinë dhe është një shkavoj që ti më njole dhe është. Jo për dajë, dhe po te e shi në gjerë, dhe me ne e për të të më tha rrinë. Jo, dhe është u kruj sa unë të dhe është kja peti po. Po që ashtu për dajë, dhe rrinë me qefë, vili, adhe se dhe pa du të që. Edhe na me qefë i mojë, me qefë kemë qefë me dollë, me shtu të kërë e qetë të dorë.